jetën brajshorit, sociologu tonë, mirë se erdhe o prof. Mirë se u gjej, gjithmonë vi me shumë qef në radar. Shumë tema, e falem sa ishim tu ratu me fillu me pjesën e intervistës, shumë e temën e kishim fol, por shkojmë ty shkri... Një ka një. Se dikush është mirë ta flasësh, ta lësh mirë me pushu dhe mu regjistru në kry, këthejmë, në kurset e anglishtës, e thjeshtë. Ndoshta kjo tema e narcizoidit, mboni ma shumë me u diskutu rasti i fundit i asaj vajzës që ndodhi në Lakrisht rastis, po du me përmend termin. Kur e kuptova se aty brenda ka qenë një mashkull, që tashmo narcizoidi s'ka gjini, sot e flasim për të dy gjinit, mboni me dyshu për përplasjen e saj ndoshta me një narcizoid. Dhe pastaj, ne qosheve, dhomave të ndryshme, shtëpive të ndryshme, në Kosovë mund të kemi përplasje edhe të shumta të tjera që njerëz nuk i flasin. Edhe ndoshta nuk e din që ajo është një trajtim jo i mirë. E në fund, nuk e kuptojmë që është një narcizoid. Ndoshta asun mirë nuk e di çka është një narcizoid. Arsyeja është për shkak se din të kamuflohen kogja mirë. Ndoshta din ta kamuflojnë. Doket si na, po krejt komplet, njeri është, okej. Absolut, njeri është, do me thonë për të gjithë ndëgjuesit e ke cek, ndoshta edhe më herët. Narcizoid quhet një person i cili thjesht e dashuron vetveten dhe mendon që bota sillet rreth tij. Gjithçka çka duhet të bëjnë të tjerët, qoftë familjar, qoftë shoqëri, qoftë kolegë të punës, ky duhet të jetë ai dominuesi dhe ky ka përparësi nga të gjithë. Pra rrjedh nga Greqia antike, ku ka qenë një person i quajtur Narcis, i cili ka qenë atë shumë e ka dash vetveten, sa ka refuzuar edhe nimfat e shumë të bukuroshe që kanë qenë në Greqinë antike, dhe në këtë mënyrë perëndit greke kanë dënuar që ta shikoj veten reflektimin e tij në ujë, dhe në momentin që ky e sheh veten në ujë, e sheh sa i bukur është, atëherë mbetet aty vazhdimisht pa hongër, pa pi, derisa vdes nga dashuria ndaj vetvetes. Me thonë drejtën, atu tani ka mbi edhe një bim, Narcis, apo Daffodil, si quhet anglisht. Sa e di aty dhe shumë të tjerë kanë shku pastaj me pa, mos përshojnë vetën, siguraj. Po mirë, po ndonjëherë edhe uji ka qenë uji i qetë, për shkak se ka dhe ujërat e trubullta, apo siç ka thonë për shembull Herakliti, e ka një thonje e njohur, pantarej që çdo gjë rrjedh, pra nuk mundesh dy herë më la në lumin e njëjtë për shkak se uji është tjetër. Dhe në këtë mënyrë dhe persona tjerë që e provojnë nuk është njëjtë si herën e parë. Mirë, po aty ka mbi edhe ajo lula Narcis, që anglisht është Daffodil. Unë e kam në kopshtin tim, po thjesht nuk pat lulë që kish lulëzu për shkak se kish kalu kohën, sos kam qenë këtu, edhe në këtë mënyrë mbeta pa ta bëni surprizë, ta provoni lulën të tillë. Mirë, po në përgjithësi këta persona janë qaq mirë të kamufluar, mirë, po qaq toksicitet shpërndajnë sa është e pa imagjinueshme. Te pjesa ata e dojnë veten, me sqaru se ne të gjithë duhemi me dasht veten. Me respektu veten. Ku o kufini? Kufiri është, shiko, unë e gjithmonë them, ne duhet të jetojmë për veten tonë, jo si na shohin të tjerët. Për mua është shumë e rëndësi vetja ime së pari, pastaj çfarë mendon gruaja dhe fëmijët e mi për mua, dhe pastaj të tjerët. Mirë, po ky ka limitet. Në qoftë se unë i pëlqej gruas ime dhe fëmijëve të mi, nuk do me thonë që me disa vepra atëherë mund t'ju pëlqej edhe gjithëve. Po në momentin që unë imponoj të tjerëve, dëshirat e mia atëherë fillon të hish ka narcisi. Okej. I imponon dëshirat e tuja tjetrit. Absolut. Dominon e shoqëri, ki qef me kon lideri shoqërisë, narcistat e shohin veten shumë ahaj se sa që janë në realitet. Mirë, në trajtimin e burr-gru ose shok-shoqe, po provoj me marrë shembuj të atyne që po na ndjekin, sidomos vajzave tona, nëse për momentin po përplasen me një narcizoid, narcis. Po, mirë, për të gjithë personat e cilët janë në lidhje, dhe nuk e dinë se si duket, apo çfarë shprehjesh, çfarë gjeste bën një narcizoid, atëherë ne sot mund të zbërthejmë disa prej tyre. Një narcizoid pra në një lidhje, i cili më vonë bëhet edhe lidhje toksike, së pari nuk ka fare respekt për partnerin e vet.
se ne keq kuptojmë edhe termin e dashnisë. Dashni nuk është vetëm me dash, me dhënë emocione. Në qoftë se nuk ka mirë besim edhe respekt, atëherë atu s'ka dashni. Këto janë krejt pallavra që jo ne du, po nuk më i pa to, po ti s'pe respekton, nuk shtron dhun, po dashnia ka që ato, se ka që ato dashnia. E para në dashni është respekti. S'ka respekt, tjera të binë. Edhe personat e tillë, në momentin që janë në një lidhje, nuk e lojnë partnerin të shpreh dëshirat e veta, nuk e lojnë të shkoj përpara, të promovohet në karrierë, xhelozojnë, ka plot persona, unë edhe personalisht që xhelozojnë gruan e vet për shkak se ka arritur të bëjë diçka në karrierën e saj. Tash paramendoni këtë. Se ai nuk është më në qendër vëmendjes. Personi ose për marrë këtë rast mashkullin, personi identifikohet si burri i kësojna, i ka kupton. Edhe në këtë moment pra fillojmë të krijojmë problemet e tilla. Për shkak se në aspektin social, të narcistat njëherë është krizë e identitetit tyre personal, se nuk e kanë mbështetjen e strukturave tradicionale si familja ose shoqëria. Dhe në këtë mënyrë dëshiron të vetë aktualizohet në mënyrë që të jetë edhe ai në shoqëri. E kjo më vonë fillon të ketë pasojë edhe patologjike për personin e fjalë. Për shkak se e ke pa rrjetet sociale sot kanë kriju shumë narcista. Po. Të dy gjinive. E merr e bën një foto të mirë, e poston në rrjetet sociale, i merr disa komente pozitive dhe fillon thjesht me t'i vetja shumë qef. Edhe fillon me injoru edhe të tjerët. Tash kur një shoqe ose shok i dikuj në bën një gjë të tillë, atëherë ky personi fillon xhelozoj, edhe në këtë mënyrë thotë që unë e kum bë më mirë, nuk je ka den, mos i çeti fotot, je ka prish imazhin tëm, po më kopijon, je ka më imiton, domethënë këto janë gjitha shejat narcismit. Për shkak se dëshiron ti me qenë dominues. I kam disa pyetje shumë të mira të shkruame. Sa interesant mo i ki bo këto pyetja. Pse dikush zgjedh ose nuk arrin të largohet nga një marrëdhënie me një narcizoid? Çka e mban atë lidhjen këmbë? Gjithmonë e mban lidhjen këmbë, hajtë se mos po përmisohet, hajtë se bëhet mirë. Që kjo fjala hajtë se bëhet mirë i ka marrë në qafë shqiptarët me shekuj. Në qoftë se një lidhje nuk shkon, s'ka mu bë mirë. Ne kemi diskutuar ndoshta një herë, në qoftë se sheh personin që nuk ka empati, personi që nuk bashkëndjen për tjetrin, ai vetëm njeri nuk mundet me qenë. Shprehja e famshme e shkrimtarit rus Tolstoj, domethënë ilustron shumë më mirë këtë, në qoftë se ndin dhimbje për veten, domethënë që je i gjallë, por në qoftë se ndin dhimbjen e tjetrit, je njeri. E në qoftë se ne s'kemi empati, atëherë nuk mundemi të jemi ata që e mirë kuptojmë dikën tjetër. Çështja është se sidomos gjinia femrore është paksa më e brisht. Është e prirur të duroj më shumë në mënyrë që gjërat për një mend nëse përmisohen, se secila lidhje e ka ndonjë krizë, mirë po shenjat kur s'ka empati, kur është interesi personal, je gjithmonë ti para partnerit tënd, atëherë këto janë shenja që kjo lidhje do të shtoj. Ç'është mundet një grua me dasht prap një njeri si kë? Është interesant çështja e dashnisë për shkak se emocionet pavarësisht prej personalitetit njeriu. Unë e thash, nuk ka dashni pa respekt. Nuk ka dashni pa respekt. Mirë po ekziston edhe dashuria e verbruar, të cilën e themi. Mirë po në këtë mënyrë është dashur të punohet shumë a shumë me vetveten tënde, me kërku ndihmë nga psikologë të ndryshëm, të cilët të këshillojnë se si të dalësh nga situatat e tilla. Për shkak se nuk ka respekt, dhuna do të fillon verbale, do të kalon në fizike, nëse ke përjetu dhunë një herë, se ka plot kum gabu falma. Një herë nëse përjeton dhunë fizike, ke me përjetu prap. Një herë nëse partneri ka shkaktu dhunë psiqike, ka me vazhdu prap me të njëjtën gjë. Ose tek tradhtia që përmendet shpesh. Një herë nëse tradhton partnerin, e fal, gjithmonë ekziston mundësia shumë e madhe që ka me përsërit për shkak se shpresa është që do t'ja falësh prap. Haj me det.
A ka sociologjia një shpjegim për varësinë emocionale ndaj partnerëve abuziv? E tha. Po e thash këtë që do me thonë krizë identitetit. Cilat janë pasojat sociale dhe psikologjike për një person që ka qenë në një marrëdhënie me një narcizoid? Pasojat psikologjike, përveç të cilat mund t'i themi ndoshta janë edhe të ditura, pasojat të cilat mund t'i shkaktoj një tip narcizoid janë stres, ankth dhe depresion edhe thjesht edhe ta humb ato që është më qendrore në personalitetin e njeriut, pra ta humb vetë besimin. Atëherë je totalisht, në qoftë se s'ki vetë besim, atëherë është edhe problem në qoftë se takon një person shumë të mirë, ti besosh dhe të hysh në lidhje. Unë një shumë persona personalisht që janë thyr një herë nga një lidhje e tillë dhe nuk guxojnë sot dhe kësaj dite të futen në lidhje të reja për shkak të problemeve dhe pasojave dhe traumave që kanë marrë nga lidhjet e tilla. Zgjat shumë valla. Por do shkaj një one është ka ju zgjat gati të jetën. S'pas ka përmirësim, po nejse. Po nuk do me thonë më dorëzu, se nuk bën më dorëzu. Okej. Si ndikon izolimi emocional që shpesh vjen nga marrëdhëniet me narcizoid në jetën sociale të viktimës? Çështja është se e kemi diskutuar që ne jemi shoqëri e paragjykuese. Zakonisht tek ne gjithmonë viktima shpesh bëhet edhe xhelati gjithë asaj situate e cila ka ndodhur. Shoqëria jonë të paragjykon me atë se hajtë se ndoshta nuk ka qenë edhe faj bashkë te personi tjetër. Problemi ekziston se një person i cili del nga një lidhje e tillë toksike është fakt që ka me qenë paksa ma i vetë izoluar në një periudhë të caktuar. Për shkak se ne nuk e kuptojmë, nuk jemi ne që flasim hapur me ta, mirë po dhe gjitha gjërat nuk bën mja të regu personave. Disa gjërat duhet gjithsesi mi mojtë për vete, për shkak se mas 10 viteve unë e ti ndoshta e ditë nuk flasëm njëni me tjetërin, po në mojmë i ti qitë thëmë, para një kohë ka bo këtë. E kjo është do me thonë likësia e njeriut si qenje. Gjithmonë tenton me të gjithë momentin për me të lëndu në pikën ku të prek mas shumëti. E ne e bojmë që të sanë. Pra sa ma të rezervum, ne s'kemi një njeri që mund t'i flasim. Duhet me shku të profesionistat, të cilet janë të betuar për atë punë që nuk guxon të dal asnjë gjë nga dhoma se çka flitet dhe atu të jepet ndihma. Për ndryshe, ne do të mund ta keq përdorim në të ardhmen, ose ne si që kemi zakon, më ka tregu dikush, po tregoj diçka, po mos i trego dikujt. Do me thonë gjithmonë sillet ky rrethi që fillon të përhapen fjalë dhe në këtë mënyrë normalisht që personi preket dhe lëndohet, ndërsa tipi narcizoid e ndin veten ende më krenar për shkak se dikush është duke vuajtur për të ende. Po, se narcizmi kalon edhe në sadizëm. Do me thonë, sadizmi është... I vjen mirë për vujtjen e... Absolut, këta kalojnë në sadista. Sadizëm është kur një person kënaqet, kur e sheh dikun duke përjetuar dhunë fizike, dhunë psiqike, ai ndin kënaqësi ato. Qoftë edhe dhunë seksuale. Personi kënaqet me vuajtjet e tjetrit. Ky person është sadist. Nga narcisti kalon shumë lehtë në sadist. Për të? Për të. Se po e pranon dhimbjen për të, dhe dhimbjen po që ajo është... Sadistin momentin që e shet dikun, ose e lëndon vetë, në qoftë se keni po filmin 50 Shades of Grey, që është me thonë, është tipik një sadist personi. Momentin që kënaqet shoh me dhunë seksuale, shoh me dhunë fizike, duke e pa dikun çka është duke ndodhur, ti je një sadist patologjik. Prof, falem për viktimën. Falem se si duhet të trajtohet, por çka nëse presioni i një narcizoidi është i vazhdueshëm? Se ne kemi lidhje të shumta që pavarësisht vullnetit vajzës, se unë jam gjithmonë kraj i vajzave. Absolut. Pavarësisht forcës që ajo merr një ditë largohet, ky djali ose ky narcizoidi asnjëherë nuk e lën të lirë me presionin që i bën, ose me prezencën, ose me mesazhet që i përçon. Si mund të largohet? Po e ditë ne kemi pas raste ku ka pas vrasje të grave dhe pasi që ndan nga burri. Pikërisht, po. Për shkak se tipi narcizoid nuk e pranon
personin tjetër të jetë i lirë, për shkak se i duket vetja që ka humbë diçka dhe nuk është në qendër të vëmendjes. Çka duhet me bë personat? Duhet me kërku së pari ndihmë profesionale, e dyta të bisedohet në familje për gjërat e tilla, e treta të lajmërohen organet kompetente për këtë punë. Se dhuna fizike mund edhe të kaloj për një kohë, po dhuna psiqike vazhdueshme shtyn personat që të kryejnë akte të cilat e kemi parë, mos kthehemi tash në situata çka ka ndodhur. Unë po mendoj që mesazhi më i bukur që sot doli nga gjithë biseda jonë dhe që e kisha shpërndarë dhe sponsorizuar në rrjetet sociale është që nuk është vetëm me dasht, me respekt. Është me besu dhe me respektu. Ajo është dashni. Edhe rekomandimi kish me qenë që të gjithë personat toksik që i keni, po flas jo në aspektin shkencor, jo çka kam lexuar, po flas nga përvoja personale. Pa i largu personat toksik nga jeta, nuk mundesh as me ecë përpara në akademi, pas me bo një jetë normale. Filloni largoni gjithë personat që ju bojnë mundin në mënyrë depresive, ti s'din me bo këto, kjo nuk është për ty, pse pe bën, shtin mundi keq, largonu, tu fillu nga familja e tutje. E kemi pas në mysafir në studio, s'kisha dosht me ja përmend emrin, pa të thënë që nuk ekzistojnë njerëzit toksik. Nuk ekzistojnë njerëzit toksik? Në kuptimin që ne mos t'i shohim si toksik, por ta shpërndajmë energjinë tonë dhe t'i shërojmë edhe ata. Çështja është, shiko. Sa mund ta marrim atë rol, ke pyetja ime. Çështja është që në momentin si individ me një shoqëri, atëherë ndoshta dhe mundesh me pas drejt me tentu edhe me inkorporu në atë shoqërinë tonë personin. Po narcizoidi është i krijuar i tillë. Janë të papërmirësueshëm, për shkak se janë disa faktorë. Faktori më i vogël është faktori gjenetik, pastaj vijnë media dhe kultura, dhe faktori kryesor është prindërimi. Se në qoftë se çka ndodh me fëmijët që i kanë prindërit narcizoid. Në gjene mundet me qenë. Mundet mu trashëgu. Jo shumë, po mund trashëgohet, po jo që është faktor determinues. Okej. Mund po bëhet. Është pri pjesëve, po. Mirë, po çka ndodh me fëmijët që i kanë prindërit narcizoid. Ata jo vetëm që fëmijët e psojnë për shkak se ata tentojnë me bë më të mirën mi kënaq prindët e tyre. Ne kemi shumë prind që i dërgojmë fëmijët në përkurse ku prindi ka shef, jo ku dëm fëmia. E merr fëmijën e çon në disa gjëra të tjera, e çon në teatre të ndryshme pa vullnetin e fëmijës, për shkak se dëshiron të tregojë që fëmia i tij është paksa më superior nga të tjerët në shoqëri. Dhe këtu pra kalojmë nga fëmijët normal, fëmijët fillojnë të bëhen snoba. Ku e shikojmë pra një fëmijë tjetër më të ulët se kategoria e tyre, nuk është faji fëmijës, është faji prindrit, se në këtë mënyrë e ka rrit. Kjo është shumë e dhimbshme. Edhe ne edhe unë të edhe duhet të dim që ka plot rastet e tilla. Shumë. Fatkeqësisht shumë. Fatkeqësisht. Se sot jetojmë ndryshe. Edhe unë besoj shumë që vjen prej prindve, prej nesh fryma që sot se përpara sado familja ka pas kushte, ne kemi pas barazi. Ka qenë barazi sociale. Të pa diskutueshme në lagjen, klasë, shkollë. Edhe kur ka barazi sociale dhe solidariteti është më i madh. Po. Se ja dim njëri tjetrit hallet. Pse gjithë këto raste? Prof, që është ndodhë me neve? A është ndodhë në krejt botën? Apo? Jo, ka në krejt botën mirë, po ne tani më kemi filluar të shohim pasojat e traumave të luftës. Se pas luftës, kur mund, thëshin që organizatat e ndryshme pasojat i shihnin mas 20-30 viteve, unë personalisht kom thonë, jo bre, mirë liri u knaqëm, që kanë të thonë, apë mirë, po të duke u nisur nga shumë raste në botë që ka ndodhur, periudha post-tranzicionale 30-50 vite, ne kemi arritur në atë stad ku ka shumë probleme të sotme, ka tipa narcizoid, kemi dhunë të vazhdueshme, nuk është që nuk ka pas më herët, se ka persona shpesh më thonë, këta që apo bëjnë dhunë kanë linë mas lufte, mirë po harrojnë që prind kanë qenë të traumatizuar në luftë. Dhe ne jemi marrë shumë pak me këtë kategori. Dhe thuhet se pas 20 viteve kthehen traumat. Pikrisht. 20, 25, 30 varësisht prej situatës. Edhe ne jemi duke i korrur frytet për shkak se nuk kemi punuar shumë sa duhet pas luftës,
ti sanojmë traumat, nuk është që shërohen plotësisht, mirë po duhet të menaxhohen dhe sanohen ngadalë. Po transmetoj një promo të një prej programeve më të reja që unë kam planifiku me fillu. Ajo promo është flet për programin ton. Prof, ju kam spjegu edhe dëgjuzve. Ne kemi pas një kohë, nëse mundeni më ndru bazën, ju lutem. Ne kemi pas një kohë ku radar ka fillu. Ka pas shumë mesazhe për kutit me ushqim, ato i ka pas shumë e rëndësi. Po. Dhe ne filluam me gjithë ushtarët e radarit, i mblodhëm kutit dhe kemi ndihmu familje pa fund në Kosovë, kemi shku jashtë, kemi lidhë shqiptarët diasporën jashtë me familje tu. Pas një kohë ishte kërkesa me ndërtu shtëpi. Doli hetimat e Ballkanit dhe mbylli këtë pjesën e ushqimit edhe shtëpive. Dhe kaluam në fazën ku ne merrnim mesazhe të shumta për shërim jashtë vendit. Vitin e fundit, unë kam në ditë 2 mesazhe si mesatare për ditë me persona që kanë telashe me shëndetin mendor. Po, e kom përsjell. Një grua ka telashe, një prej e-mailave tashmë që ka ardhë, po e përmend, sigurisht në kushte anonime, thot se jeton jashtë, tash sa vjet, por burri i saj punon pa fund, fëmijët e saj janë rrit, ajo emocionalisht është e thyer dhe pa asnjë dashni, nuk ka dashni prej anëtarëve të familjes. Konsiderohet si grua e fortë të familja saj, po. Fsheh mërzin që ka, por ka nevojë ta flas. Tash kur flasim për diasporën. Gjendja edhe shëndeti mendor këtë vit në përgjithësitë e ne është rënduar dhe unë mesazhe si këto s'kam marrë për 12 vjet radar. Po është çështje se shikon diaspora materialisht qëndrojnë mirë po shpirtërisht janë të thyer. Ato edhe çdo person i cili fol keq për personat që janë në diasporë, sinqerisht nuk po gjej shprehje se çka mi thon atij personi. Jetën e kontrolluar, punë shtëpi, mendimet gjithmonë të ndihmojnë familjet në Kosovë, kur vinë këtu nuk i trajtojnë si duhet, jo kanar po shesin men, jo anena, jo knena, unë sinqerisht, unë isha tash pak në vizitë jashtë, dhe unë ende kam atë post-depression, light depression, pra e kam një farë depresioni të lehtë të udhëtimeve për shkak se personat e cilat i lash atje, thjesht e pash se çfarë jetë të rënd bojnë. Edhe shumë është e ulët me bëha i gore me diaspora. Shumë është e ulët. Materialisht qëndrojnë mirë, po qatë materialitet pendojnë me neve në Kosovë. Po i kam pas se shpirtërisht ata janë me një farloj limbo, as anena, as knena. Diçka do me thonë për një familjar që i cili jeton jashtë, edhe mos me pas dashni në familjarve që i konë Kosovë, edhe ne me bëha i gore me ta. E ditë, po çështja është se pa shku vetë me provu dhe me qenë në lëkurën e tyre, ne nuk javdim. Po shqyqyr që jam prap, e di që janë me zemër të thyer, e di që, se dikush, a di që është interesant këtë qështëni. Pse këta nuk kthehen në Kosovë me jetu? Po nuk mundesh më kthy bashkëlet në Kosovë, kanë lind fëmija, nipat, mbesat, e kanë një jetë atje. Për këtë po thëmë që tepër e vështirë, unë personalisht ndoshta s'kisha mujt me përballu që ato. Nuk mundesh me lanë tash një jetë që ke kriju atje, edhe me thonë, hajde po shkoj atje. Por ata këta janë as anena, as knena. Pra në termet e ndoshta e përdoret purgatori që është as në ferr e as në parajs. Pra, themi me terma ndoshta fetar. Pra gjinde në atë pjesën mes ferrit dhe parajsës. Për shkak se nuk mundën të vendosin. Po thjesht në personit në fjali kisha thonë, po ta kuptoj ma herët, nuk ta kisha kuptu këtë gjendje, po pasi që kam shkuar vetë dhe kam parë jeta si zhvillohet atje, unë ta kuptoj 100%, duhet me pas forcë, duhet me pas kurajo, ke kriju familje, gjeje, forcën, pozitivitetin të fëmijët, nipat ose mbesat që janë ato. Shumë knatësi që të pata në studio. Shumë knatësi me ardhë gjithë, në radar. Kemi edhe shumë tema tjera të flasim për familjet, për ata që e tha,
edhe në fillim, në parim i kemi njerëz që i kemi në shtëpi, me ata të jemi në rregull e pastaj të tjerët. Pikërisht. Kjo ka shumë rëndësi. Faleminderit prof, uroj mesazhe të mira më na përqu edhe nëpërmjet Facebookut, se shpesh po i shkruan disa statuse, të lutem shkruaj më shpesh. Sidomos Facebooku ka nevojë. Nuk po kam qarë ditë, për shkak se sinqerisht nga profesioni të cilin unë ushtroj dhe nga problemet që ishe, thjesht nuk mundesh me qenë indiferent. Po prapë më duket që është pak. Sado që ke mundësi bëje, pak e shumë për mu dhe për neve që jemi miq të tu në Facebook, po kemi nevojë me lexu mesazhe si ato. Ani pse unë jam kryesisht njeri që kom hek dorë prej Facebookut. E di mirë, po edhe ju e di keni dhënë mesazhe të mira dhe më kanë pëlqyer shumë kritikat që ja bën edhe vetë gazetarisë dhe gazetarëve jo profesionistë, të cilët po i qesin edhe hijet keq profesionistat vërtet. Kriza financiare i ka bo mediat me që flamurin e bardhë. Mirë, po se gazetaria është profesion i shejt për mu. Po, është. Dhe unë shpesher them që ne zakonisht kur përplasemi dhe duhet bëjmë diçka që e dim se është kelje rënd, ne mënyrën makrenare mund t'japim dorëheqje morale për ati profesioni dhe mos të pranojmë me lëndu një familje. Faleminderit prof. Knatësi.